Cameron da Art, foi tido de Gismo Mendon, imaginou se sidotista pequena na ta. Sidotista em piseda, na sedot que já fate na mir te visitou em estúdio até com a tapanone. Apo, e pequena era sotisham, na minha boulevard, chatetor, em bar, kudo. Pra ti imaginou, jit corpo se sidotista em piseda me to, a charuta puesia, charut merece prejeja. Fosse tiksa shikon një vepër, mendoj se a ka qenë vërtet qëllimi i tij të pasqyronte një rrugëcë të qytetit apo diçka më tepër. Dhe vjen një ditë si kjo, kur artisti vendos të jetë krejtësisht i hapur, në fakt ashtu ka qenë për 100 vite të karrierës së tij, për gjitha vitet e karrierës së tij. I hapur me publiku, i paqësht për ndjesitë dhe emocionet e tij, por teksa vjen në zemrën e për qytetit, është një mundësi edhe më e madhe. Ka fatin sot të kemë pranë të bisedoj për veprën e ti me të madhin, Taso, në po gradeci, po Taso, në gjithë Shqipëria. Unë e di që studio juaj, shtëpia juaj në po gradeci është hapur dhe mirë pretë këdo, pa censur, pa është mikpritëse. Por fakti që të vish në kryeqytet edhe të sjellësh gjithçka, edhe karrike, shumë domethënse. Për ju është emocion i rrallë apo është pjesë e rutinës artistike? Arti ka nevojë për publik. Dhe ka nevojë për të jetë i diskutueshëm, të jetë i komunikueshëm edhe të jetë transparent. Me qëllim që arti të zhndrohet në një pjesë të jetës, edhe të jetë njerëzit të përfshirë, të mos e konsiderojnë artin si një vanitet, po ta konsiderojnë artin si një pjesë të plotësimit të jetës tyre dhe pasioneve të estetike, artistike, pasionet të tjera që arti i bartë. Gjithmonë. Po. Të ndodh të dialogosh me veten, ka dy taso, një taso që kemi gjithmonë përballë, edhe një taso që jeton për te i kanavatës, për te i ngjyrave, për te i akuarelit, për te i gjithë shkaj. Pa tjetër janë të dyja, sepse njëra pa tjetër nuk mund të bëjë. Më thonë që nëse ti bën një monolog, se aji nuk qëhet më dialog, qëhet monolog, por është një monolog i natyrshëm, që gjithë piktorët, jo vetëm mund, po të gjithë piktorët e bëjnë këtë gjë, sepse janë për para vedes, edhe në ratë të parë, ajo që duhet marë si duhet pushtuar, është vetja. Dhe vetja është zona me komplikuar, mendoj unë. Dhe, ndoshta prej aty fillojnë gjithë shka. Mirë po, një individualizmi egrë, një, të themi, një ego e tepruar, nuk e di se ku mund të qojë. Sigurisht unë mund të kemë provuar detajet e tila, për të më quar, për të më kuturisur në për rrugë, që mund të jenë interesante, por ato rrugë, rrugica, nuk përbëjnë identitetin tim. Kështu që duhet edhe pjesa tjetër, pjesa e dialogut, pjesa për të qenë i drejtpeshuar, si tu është, midis vetes edhe shoqërisë. Pasi ne jemi qenë i shoqërore. Unë kam vendosur që të bëj artin tim në qytetin tim, edhe është pa imagjinueshme sikur unë të bëj një piktur strukturaliste atje, ose dhe një piktur të një abstrakcionit të thellë, ose një piktur ornamentale që sigurisht janë pikturat që qarkullojnë sot në botë dhe janë prirë dhe kanë edhe artiste mëdhenj të tyre. Por, artisti është një fuqi, është një mënyrë për të transmetuar dhe ide, jo vetëm për të realizuar mrekulli estetike, formale, themi. Kështu që, duke u ndodhur në vendlindje, jam në një presion të madhë, një presion të dëshiruar. Më thënë është një, jam në jetë, si të thuash, jam në mes njerëzve, i kam të gjitha rrethanat, tër problemi është nëse ti vendos raporte me këtë realitet apo jo. Edhe në qofë sepse nga do njerë këj konsiderohet një realitet i përbuzur, ose i anashkaluar, ose i parëndësishëm.
por nëse ti vendos raporte edhe gjen kuptime të mëdha në të, atëherë ky është një realitet i rëndësishëm. Qoftë ky edhe një realitet periferik, fare i rëndomt, madje me lloj-lloj problemesh, siç ka jeta, me të gjithë kompleksitet, aq më tepër kur flasim për realitetin shqiptar i cili ka kaluar, është duke kaluar një tranzicion për fat mirë. Unë, si qytetar, dhe më them që gradualisht Shqipëria po e kalon një tranzicion. Dhe për mua, si qytetar dhe si artist, që po thuaj se deri më tani, gjithë ditë e mija i kam kaluar në vendin tim, me përjashtime fare të vogla, të parëndësishme, kjo është një arsenal, më thëmë, për artin tim, edhe periudha e tranzicionit shqiptar, është një periudhe pa përsërisme, cilë unë e kam mbledhur shumë vizatime, edhe dua që të reagoj nda jasa e periudhe, pasi ka qenë një realitet kokë poshtë, kërëtësisht i përmbysur, edhe atje në qytetin tim, ky realitet mori disa përmasat frikshme, që ishte e kundërt komplet me atë çka unë shikoja, çfarë më dhuronte natyra, si paqe pikturale, pse aty është vërtet një mrekulli. Këtë nuk e them vetëm unë. Nuk ka person që kalon atje që të mos admiroj atë pamje të jashtëzakonshme, domethënë që rezervon natyra. Por njëkohësisht e kam thënë edhe herë tjetër, por është e pamundur mos i them sepse këto janë të dy gjëra që rinë bashkë. Është edhe jeta njerëzore me historinë e vetë, me realitetin konkret të vetë, me kapricot, me paradokset edhe me gjërat e paparashikuara, që bëhet fort interesante. Shumë gjëra po lëvizin, edhe po lëvizin në trysninë e një bote që po lëviz më tepër, që është shumë e gjallë, që është shumë e ndërthurur, edhe mund të shofish për shembull se më ka qelluar, vetvetiu meditoj në një rrugicë të humbur, do thënë duke pikturuar diçka, e kupton? Kalojnë disa turistë edhe admirojnë ca gjëra që a priori mundet mos kenë kurfar vlere. Mirë po ta shofish me një farë syri, vendit ku ndodhesh, apo për shembull në këtë rast, ishte një pikë pamje e jashtëzakonshme e natyrës. Edhe ata din të shiojnë këtë gjë, din të marrin atë esencën që ofron në realiteti jonë. Dhe unë po mendoja që i gjithë lakimi i realitetit, i pasqyruar, i realitetit të qytetit tuaj, të vendit tuaj, i pasqyruar në artë, vjen shumë ndryshëm, vjen imët, vjen në mënyrën time, vjen në mënyrë të ëmbël, të ngrohtë, që dikush edhe nga një cep tjetër i globit, e përçonë, ndjenë emocionin, e një bisede në tavolinë, e një filxhani kafeje mbi tavolinë, nuk e di, një peisazh i qetësues, pra është i pa vend dhe i pa kohë. Ky është një pushtet artistik, gjykoj unë. Po, intimiteti, me që është fjala për intimitetin edhe për pjesën e ëmbël të jetës, pjesën e bukur, pavarësisht nga niveli ekonomik, edhe pavarësisht nga niveli pasurisë, realiteti është i bukur, sepse edhe njerëzit e thjeshtë din të kënaqen dhe din të gëzojnë jetën, pavarësisht që mundet mos kenë lek, edhe mundet mos kenë pasuri. Por, po abstragojmë mirë edhe po kthehemi mrapa dhe po mendojmë që vendi jon, fshatrat tona, njerëzit tonë në periudha të kufizuara dhe në periudha me pamundësi shumë të mëdha, ka prodhuar një realitet, jo vetëm artist, jo vetëm folklor, jo vetëm kulturë popullore, jo vetëm gjithçka përfshirë këtu edhe fashetene, e cila është pjesë e, si të thuash, e ati gëzimit jetës. E të qenit gjallë. Po, e të qenit gjallë edhe të jetuarit mënyrë naturale. Kjo mua më përqenë atje ku jam, sigurisht, unë vi nga Pogradec, kam jetuar gjithë jetën atje dhe vazhdoj të jetoj, por nuk është vetëm aji realiteti. Do t'ishte pak e tepëruar, po t'a thesha unë këtë. Sigurisht që ajo është një kampion fort i rëndësishëm
ku un kam nevojë për një pist ku të mbaj këmbët ose ku të nis fluturimin tim si zakonisht thuhet, si krahasime. Por gjithmonë unë nisem prej atje dhe bëj fluturime të shkurtra dhe përsëri kthehem atje për të verifikuar raportin mes atij realiteti dhe një realiteti tjetër, cili është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Nuk të ka të nduar ai realiteti tjetër që mund të jetë më i sofistikuar, me mirëqenie më të mirë edhe për artistët. Në çdo cep të botës ju do ishit i suksesshëm. Nuk mendoj. Nuk mendoj kështu. E kam verifikuar këtë gjë. Është një iluzion, mendoj unë. Është një iluzion që shumë kolegë të mi e pranojnë si një iluzion, edhe më vonë e konsiderojnë si realitet superior. Dhe është një vetmashtrim, për mendimin tim. Më falni që po shprehem në mënyrë kaq kategorisht, por mendimi im është ky, që nëse ti shkëputesh nga konteksti jot, mund të bësh një sukses të pamodeluar në gjeografinë artistike. Ti mund të bësh një shkollë dhe pa pritmas mund të bësh një ekspozit diku në një shtet më tan oqeanit. Dhe atje mund të arrish një kuot shumë plar. Por personalisht unë mendoj se gjëja më e rëndësishme për vendin ton është ajo çka ndodh këtu. Çfarë ndodh në të gjitha qytetet, çfarë ndodh në përfshatra, çfarë ndodh kudo ku ka shqiptar. Prandaj them që nëse kjo jetë praktiset, nuk monitorohet, nuk është nën vëzhgimin edhe nën laboratorin e artistëve, nuk është nën përtypjen e shkrimtarëve, edhe nuk është nën, si të thuash, meditimin edhe pjesë e realitetit të qenësishëm, e cila ka nevojë për, e cila bërë shumë pyetje, duke bërë shumë pyetje, gjithmonë përgjigja më e mirë merret këtu. Për mendimin tim. As i përgjigje për të qenë nuk mund të vijë nga tjetër vend si e deleguar. Ky është mendimi im. Më falë se fola në një mënyrë pak të simbolizuar, të themi, por po flasim për realitetin dhe për marrëdhëniet mia me realitetin. Dhe unë ndjej që ky është një mision i juaj, një mision njerëzor, jo vetëm artistik. Është një vetë mision. Vetë mision i traktuar. Mund të them tamam një mision, sepse artistët futen në një rrugë pa kthim, pa e ditur vetë se ku kanë hyrë. Edhe zhyten komplet në të, edhe në qoftë se gjë që nuk bën vaki që të duan të dalin, absolutisht, por... Nëse i nxjerrin, nëse i nxjerrin, çfarë ndodh? Po nëse i nxjerrin, domethënë duhet të shkakton një vuajtje të madhe në ta, sepse arti ka atë pikërisht atë që thamë ne, intimitetin, ka disa kondita, ka disa maniera, ka disa vende, ka disa dogma, të gjitha gjërat i ka. Përfshirë këtu edhe marrëzirat, i ka të tëra, pa të cilat janë edhe ato mikrobet, pa cilat nuk mund të jetoj artisti. Janë edhe ato dilemat e mëdha. Unë, personalisht, jam i përfshirë shumë nga dilemat në shumë drejtime. Jo vetëm si njeri, kuptohet, sepse është njeri u shqiptar, edhe që ka përjetuar ndryrimin e sistemit, përjeton një sistem tjetër, është pozicionuar në një sistem tjetër, ndodhet përpara shumë gjërave të reja, për cilat ka nevojë të orientohet edhe të marrë vendimet e tij. Edhe mbi të gjitha të ruaj artin e tij, të ruaj identitetin e tij. Në cilën dilemë je tani? 2024, kush është dilema juaj? Po dilemat janë të ndryshme. Dilemat pak fola unë për dilemat njerëzore, por ka edhe dilemat e artit, cilat janë edhe më të mëdha. Edhe dilema më e madhe është rendja mas përsosmërisë, dëshira për të bërë diçka të përsosur, diçka të qëndrueshme dhe të pashkatërrueshme, diçka që të jetë simbol njëkohësisht i jotin, personal, por të jetë edhe një kampion i realitetit, do të thënë një simbol i realitetit ku ti jeton. Mendoj që këto gjëra e përbëjnë atë që quhet
art, art në kuptimin e madh të fjalës. Edhe këtu dua patjetër të shtoj për të qenë kuptueshëm që deri dje ne nuk I kemi pasur mundësitë që të shikonim muzeumet e mëdha të botës. Por I përkas një brezi që më është kufizuar këtë gjë. Edhe në këtë ekspozitë është edhe një hapësirë ku kuratori Rubin ka montuar disa vizatimet e mia në një monitor të cilat quhen Akademia Paralele. Dhe kjo zefir nga vitet 73, ndoshta, edhe deri në fund viteve 90. Edukimi jon ka qenë I shkëlqyer, me thënë drejtën, me profesor që përbën një kulmin e... Po, ka qenë I kronizuar. Po, sigurisht që ka qenë I kronizuar, I limituar për shumë arsye. Dhe në 90, në 74, unë kam përjetuar një dramë të madhe, ose një atak shumë të madhe që ishë bërë artit, ose normalitetit, ose pasionit ati të artit për të shndruar në vlerë dhe për të bërë vepra. Dhe plenumi 4 ishte plenumi që dënovi influencët e uaja, që konsiderovi gjithë shkatë uaj si armisore, që kornizovi edhe dogmatizoi deri në absurditet jetën artistike edhe përjetimin shpirtëror, si thua, e gjithë vendi u fut në një frenim, në një frenim edhe në një lloj kujdesi të tepruar për ndërkohë që të kishte frymëzim. Domethënë, qoftë artisti, qoftë populli, ka nevojë për frymëzim, që të jetojë në mënyrë të I frymëzuar në jetë. Si e frenuat ju veten? Apo nuk ndodhi ky frenim? Ishte ajo çfarë reflektuat? Ajo frenimi vjen nga lart, ishte superior. Kështu që të gjithë, jo vetëm unë, por të gjithë u frenuan. Si ndoktohej te vetja? Sepse I kthehemi bisedës para se të fillonim këtë intervistë të regjistruar. Në bloqet që ju keni sjell me vete nga studio juaj, jeni shumë të sinqert, shumë të pastër, shumë të paqët me veten. Pra pa vënë dorëza edhe në emocionin më intim apo më naiv të mundshëm. Dhe si mundet që një shpirt I till krijues, artistik, i kultivuar me shije edhe me estetik të bukur, si mundet të frenoj, të vëri në gjumë disa ndjesi krijuese për të qëndruar sipas rregullave? Është fjala për sot apo për atëherë? A për atëherë është ka qenë kretë e qartë. Puna. Ka qenë fare e qartë. Të gjithë na e kuptuam këtë gjë dhe nuk mund të luanim dot me zjarrin. Kështu që por paralel me këtë, desha, ekziston një shtigje, ekzistonin lloj-lloj hapësirash ku ti mund të penetrojnje edhe mund të ndjenje veten të lirë. Për shembull, piktura jubilare, nëse mund të them kështu që ka të bëjë realizmi socialist, është një produkt I pikturës jubilare, për mendimin tim. Kurse, në atë kohë nuk bëje vetëm pikturë jubilare. Të gjithë piktorët bënin pikturë. Edhe një pjesë e artit të tyre kishte karakter jubilar. Në ekspozita kombëtare, në ekspozita lokale, me raste përvjetoresh, me raste eventesh politike zakonisht, kremtimesh të ndryshme. Ta asaj kohë, ta ti tipi të ideologjisë asaj kohë. Kurse pjesa tjetër e artistit ishte pothuajse e parëndësishme, por jo se nuk ekzistonte. Edhe për mendimin tim, Galeria Kombëtare, kam rastin ta them, nuk më ka pëlqyer një anshmëria e të treguarit të periudhës 40 vjeçare, nga 44 deri në 90-ën. Sikur të pas kishte qenë vetëm ajo lloj pikturë. Në fakt, një galeri kombëtare, edhe me artistë të atij kalibri që prezanton, ata nuk kanë vetëm atë dimension. Është edhe dimensioni tjetër. Prandaj, është dimensioni njerëzor I tyre. Mos është I humbur ky dimension nëpër galeri? Jo, nuk është I humbur absolutisht, sepse ky në gjithë studiot e artistëve,
Në gjithë trashëgimin e tyre gjenden. Po patjetër gjendet. Një pjesë e mirë e pikturave që janë këtu dhe vizatimeve janë kanë ardhur nga ajo kohë. Nuk them që të gjitha ato janë piktura, domethënë të bukura ose ekselante, gjë. Por janë të lira, janë kanë atë pjesën mundet mos kenë shumë eksperiment. Mundet mos kenë guxuar shumë. Por në to dallohet një shpirt I lirë edhe një pasion njerëzor. Domethënë një marrëdhënie midis modelit ose midis një realiteti të caktuar, realiteti zgjedhur nga artisti. Jo ai I propozuar, po I zgjedhur është ky raport, po të analizosh, është një raport I pastër. I pastër. Të ka ndodhur në ato vite që një punim ta fshije, ta coptoje apo ta mbivendose me ngjyra të tjera. Pra, një punim që ti e gjykoje që ishte I përfunduar, I mirë realizuar nga frika për ta parë dikush tjetër, e ke ripunuar, e ke zhdukur ndoshta. Të kuptoj, po problemi është që ti jemi të sinqertë deri në fund, sepse shpeshherë abuzohet me këtë gjë. Dhe shumë artistë tregojnë se çfarë çuditëra që kanë bërë në atë kohë, ndërkohë që domethënë, madje shkojnë nga ndonjëherë dhe deri atje saqë thonë që po, unë nuk kam jetuar në atë kohë. Jo, nuk kam jetuar në kuptimin simbolik. Nuk jam unë ai që kam bërë ato. Nuk ka pse të ndodhë kjo gjë për mendimin tim. Artistët duhet të pranojnë veten e tyre ashtu siç ka qenë koha. Duhet ta pranojmë. Edhe unë personalisht e pranoj. E pranoj dhe kjo më jep mundësi për të kuptuar veten. Edhe për të parë veten në tërësinë time. Edhe në fund fare bëhet bilanci. Apo jo, bëhet një lloj bilanci në lidhje me këtë gjë. Sepse në fund të ditës ne jemi produkt të kohës që jetojmë. Po, çdo njëri nga ne. Po patjetër. Unë pa shumë punime të nënës tuaj. Po? E po ashtu dhe të vajzave, apo të familjarë të ndryshëm. Po. Dhe dallova të njëjtin përkushtim që mund të bëhej nga një familjar, një njëri fort I dashur, dhe I njëti përkushtim I bërë dhe nga përfigurat të tjera historike të kombit. Ka një dallim nga artistit e kësa ka përballë portretin apo pejsazhin, për të pikturuar Mion, po themi, apo Bijën? Është njësoj, rëshket njësoj ngjyra, kolori, peneli? Po, një artist serios për mendimin tim, I cili ka dimension profesional të admirueshëm, mund marrë për sipër edhe vepra që janë për te statusit të ti familjar. Apo jo, ka pasur artist cilët kanë pikturuar të rjetën me porosi, janë futur në marrëdhënie me institucione, unë nuk e konsideroj të dënushme të jetë. Edhe nuk I paragjykoj artet e porositura, absolutisht. Vetëm në diktaturë, artet e porositura kanë qenë të manipuluara. Dhe artin atë kohë ka pasur shumë diktatë. Deri në nuancime, deri në vijë, deri në mënyrën se si përdor kontrastet, deri në mënyrën se si përdor raportet e ngjyrave dhe tjera e tjera. E kam fjalën për këtë gjë. Ke ndjerë miq që kanë kaluar nga njëta rrugë si ju dhe të kanë kuptuar vetëm me një shikim? Po, unë kam shumë miq dhe kam shumë kolegë të cilët kanë rrugën e tyre. Edhe më mahnisin, shpeshherë, mjaft prej tyre, I admiroj. Arti ishi bukur sepse ishi ndryshëm. Dhe arti nuk është një çështje formale. Me që dikush bën kështu, unë do bëj një gard të vogël me të, duke kapur një mjeshtër tjetër, duke imituar atë që të mund të bëj diçka më sugjestive, të themi. Jo, sikush ka drejtimin e tij dhe një nga ato gjërat që përcakton nga do njerë dhe veçansinë e artit, është edhe vendi ku ndodhen artistët. Apo ja, mund të përmend dy shokë të mi që hapën,
kanë qenë para meje këtu, siç është Bojar Luca edhe Nazmi Hoxha. Ata kanë sjellë këtu një realitet krejt tjetër. Bojar Luca ka sjellë realitetin parizian, kupton, edhe atë konvertimin e tij në një realitet tjetër dhe adaptimin e tij në një lloj bote të një natyre krejtësisht tjetër dhe ai bën me shumë talent këtë gjë. Edhe unë e pranoj plotësisht. Nuk është të thënë që ai të pikturoi gjithmonë Tiranën ose rrethanat e shtëpisë tij. Jo. Edhe Nazmiu gjithashtu është edhe më grafik në këtë pikpamje sepse ai nga Tropoja. Nga Tropoja ka bërë emër shumë në Tiranë dhe pastaj katapultohet në New York dhe ku ka bërë një art dhe ka ardhur këtu ka prezantuar një Nazmi tjetër. Kjo është bukuria e artistëve që jeta një plus interesat e tyre artistike plus ndikimet në vendet ku ata janë krijon një lloj aliazhi, të themi, që përbën një send ose përbën një metal që ti nuk e kupton përbërjen e saj. Unë kam shumë miq edhe shumë koleg që ndaj me ta shumë çka. Ndaj me ta gjëra të holla. Njëri për i tyre është Gazmend Leka, profesori Gazmend Leka, i cili është miku imi dashur, me thënë, me cilin bisedoj të dëndur. Është një piktor vërtet i famshëm, shumë i madh. Edhe... Por kjo nuk më pengon mua që vi nga një drejtim fare i paragjykuar, të themi, për shumë këndë. Jo, për shumë kënd mund t'i eshi parëgjukuar, sepse për i moment po e lem qytetin tim. Mund të parëgjukosh dikë që vjen për shumë nga një qyteti jugut, për shumë. Apo jo. Ose mund të parëgjukosh dikë tjetër. Por Tirana ka shumë personalitet, në Tirana jetojnë shumë personalitet, shumë artistë mbëdhenjë. Edhe... Unë kam një gëzim shumë të madhë kur vi këtu, edhe kur shikoj ekspozita, kur marrë kontakte me kolegët e mi, edhe aqë më tepër kur ekspozojmë e ta, kryojt një... Ne duhet të dalim pakës nga egua jonë, edhe duhet të kapërzem ato pare gjykimet ndaj njëri tjetër, duhet bjem dakord për disa gjera të rëndësishme, po që nuk sënojnë as pak identitetet tona, edhe sepse ato nuk negocionin, edhe i qithë kjo duhet bërë për irë të një fryme të përgjithshme. Një fryme e cila në bashkon. Fryma që në bashkon është fakti që ne jetojmë këtu. Edhe jemi situash ata që vazhdojmë traditën e lënë nga të parë tanë, nga profesorë tanë, cilët kanë marrë diku, kanë grumbulluar gjithat vlerë, gjithat artë, edhe ne jemi ata që duhet t'ja u transmitojmë të tjerë. Prandaj artistët duhet bëjnë një dialog me njëri tjetërin, jo vetëm me njëri tjetërin, po duhet kënë një bashkësi, e para njërë që të jenë të barabartë për para njëri tjetërin në disa pika fundamentale, edhe të mund të kënë mundësi të respektojnë njëri tjetërin. Sëpse jeta është shumë e shkurtër edhe... Për fatë keq, nga do njerë, ne piktorët, jemi shumë të veçuar dhe nuk përbëjmë bashkësi. Nuk jenë dhe të njëva, që kërë që në cdo profesion. Po, sigurisht. Por në kone sot me egzistojnë. Shumë në vëndet rotull nesh, ka ato që quen lidhje artistësh, në cilët aderohet dhe artistët kanë një fensit të tjilë, kanë një status të pranuar nga një, të themi, nga një nivel, nga një kuot, nga një institucion, dhe veç asaj kanë edhe facilitetet, dhe mundësira për qoftë për ekspozim, qoftë për propozimet të ndryshme, qoftë për blerje të materialeve të tyre dhe shumë gjëra të tjera. Më tregu pak çfarë ka në studio tuaj tani. Unë e gjykoj që ndoshta nuk jeni nga ata artistë tipikisht që punonin në cikle të ndryshme, por ka
ka një projekt që kërkon ta përmbushësh në dy vitet e ardhshme le të themi, apo në një har kohor të caktuar? Po gjithmonë kam projekte. Gjithmonë. Gjithmonë kam projekte dhe ngutem. Ndoshta ngadonjëherë nga që dua të bëj shumë gjëra, edhe ka një lloj konfuzioni tek mua, edhe sepse dominon natyra emocionale imja. Por jo pa përqendrueshmëria, domethënë sepse ajo është shumë dëmtuese në art. Kur artisti fokusohet në një drejtim për shembull, është vetëm në atë mënyrë mund ta realizojë gjithë idenë e tij nëpërmjet një vepre të modeluar, të strukturuar në një mënyrë të ndërtuar në një mënyrë siç e përdora fjalën më përpara të pashkatërrueshme, ë, me konstrukte të forta. Kush është fokusi juaj tani? Po, fokusi im është që jam duke nuk kam shpëtuar edhe unë nga një lloj nuk mund të them modë, por është një prirje në përgjithësi në piktorë që ekspozitat e tyre kanë një karakter ciklik. Domethënë, gjithë ekspozita ka lidhje, ka një temë dhe ka një argument. Dhe ka një fizionomi të caktuar, edhe vizuale. Edhe unë nuk kam shqetësuar nga ky ndikim, më pëlqen her pas here ta përdor këtë gjë. Kam bërë disa ekspozita. Dhe kam edhe një ekspozitë të strukturuar në këtë mënyrë. Tema? Që do më pëlqente që ta... Tema ka të bëjë me atë botën e, të themi, mund të duket pak e çuditshme, por pjesa e humorit, pjesa e skercozitetit, pjesa e jo for serioze e gjërave. Ajo që u thashun periferia, e shfaqur qoftë në përmjet një bote tipike shqiptare, ose e parë në realitetin e rëndonët në cilën unë gjalloj, dhe për ta shpjeguar më tepër këtë, nëse kini parasysh me Trushkutelin, në tregimet e ti, që janë nga më... nga më të çuditshmet, i gjalli dhe i vdekuri, një fshat i deur, çfarë nuk ka, çfarë nuk ka, domethënë, kjo botë mua më frymëzon, sepse unë jam në këtë botë, ende, dhe ajo botë vazhdon, duket sikur letërsia e Kutelit është një letërsi mozaike, po jo. Që ka mbetur vetëm atje, po jo. Ata personazhe vazhdojnë të djallojnë. Janë niprit e tyre, janë stërniprit e tyre, që në manierë, në pozicionet e reja, bëjnë pak a shumë të njëjtën gjë, edhe si dhe në të njëjtën mënyrë si ata. Edhe besytnia popullore, të themi, ajo që quhet paradoks, ose përfshirja e një mase njerëzish ndaj një fiksimi, Këto më pëlqen, pse më pëlqen, sepse janë shumë, kanë shumë lënd, janë në burim popullor, por edhe janë pjesë e një, të themi, marrie balkanike. Është ka një lloj, në Balkan ka një, ka një lloj prale, të shumë të ndezur, me shumë gjyra, ku nuk arrit do të dallosh legjendën nga e vërteta, edhe ku këto ndryhen me njëra tjetër. Këtë gjë nuk e di se si do ta them në pikturë, po kam filluar të ndërtoj disa kompozicione, kompozime, që janë figurale. Janë figura. Kjo është e gjitha, dhe sigurisht kam edhe në dorë një cikl me gravura. Cikli me gravura për kryeroin Gjergj Kastrioti Skënderbeu nuk e kam përfunduar ende, dhe kur ta përfundoj do ta mbyll me një libër. Po. Sigurisht do të vazhdoj atë që quhet, në thonjza, rutinë e jetës time, atë kronikën e përditshme që unë jetoj, dhe ajo është pjesë e emocionit, atë duhet patjetër ta shkarkoj që të mund të
të më ftohet motorit, më ftohet mendja për të përballuar ato tema që ju fola. Faleminderit. Duket shumë intensive puna në studio edhe në mendjen tuaj, po unë gjykoj që vetëm kështu mund të funksionojë një artist I brumosur I till prej zanafillës. Po, po më lejoni të them edhe një gjë që të jem po thua se të jem pak I kuptueshëm. Tani unë bëj dy lloj jetësh, të themi, një jetë që jetoj në studio dhe një jetë që jetoj në natyrë. Edhe kjo është në harmoni dhe në balans të plotë. Në të dyja ka kanavac përpara. Po po, patjetër, patjetër. Unë kur dal në natyrë, pikturoj natyrën. Dhe pikturoj atë që kam përpara. Pasi e kam zgjedhur, kam rënë dakord me të dhe kur shkoj në studio, shpeshherë bëj të kundërtën e asaj. Jo një anti-natyrë, por nga që realiteti ngadonjëherë është I papërballueshëm, edhe kështu shumë I fortë. Njeriu artisti ka nevojë të arratiset, edhe ka nevojë të bëjë ca paradokse, të bëjë ca mashtrime, ca lloj-lloj gjërash, mjaft që ti devijoje asaj fuqie, edhe ngadonjëherë edhe për ta sulmuar atë që ti bën natyrë, shpesh herë unë sulmoj, dhe mas atij sulmi në të lajë, kuptohet, mbrin në një kuotë dhe në një lloj realiteti tjetër, I cili është një realitet që është më afër pikturës si koncept. Si konvencion. Struktura është një konvencion. Këtë desha. Të falenderoj shumë. Edhe unë ju falenderoj. Gjithçka edhe për këtë dëshirën e madhe për t'u treguar njerëzve atë që ti zgjedh të krijosh. Se nuk ndodh, të paktën unë nuk takoj shpesh artistë të cilët veprën e tyre I japin edhe zë, I artikulojnë emocionin. Ndodh që vetëm të pasqyrojnë në kornizë. Që faleminderit shumë. Shumë faleminderit juve. Shumë faleminderit.